Përshëndetje, në zënës të nderuar, sot në lëndën e gjeografisë ne kemi temën Azia Lindore. Dhe në këtë temë do të trajtojmë çështjet pozita gjeografike, çështja e parë, për të vazhduar me relievin në çështjen e dytë, hidrografin dhe klima dhe mjedis jetësor. Për sa i përket pozitës gjeografike, duke parë me vëmendje hartën e Azisë, pra si që po atë regon presori, ne do të flasim pikërisht për Azinë Lindore, e cila ndryshe njëhet si rajoni i lindjes së largët. Ajo përfshin një hapësirë të madhe gjeografike, e cila po ta shikoni me vëmendje në pjesën lindore, ajo fillon nga oqeani i qetë ose oqeani pajësor, deri në jug perëndim, dhe më lart me Rusin për të vazhduar deri në pjesën më veriore të këtij kontinenti. Dhe vazhdon me pjesën jugore, e cila laget nga Oqeani Indian. Pra si që shikoni dhe këtu në ardhmë. Në këndvështrimin fiziko-gjeografik, po ta shikojmë në këndvështrimin fiziko-gjeografik, rajoni ndahet në dy njësi të mëdha. Një, në zonën kontinentale, pra këtu ku po tregon presori, dhe në zonën ishullore. Po, cilat shtete bëjnë pjesë në zonën kontinentale? Në zonën kontinentale bëjnë pjesë Kina, Mongolia, kemi Korenë e Veriut, Korenë e Jugut, ndërsa në pjesën zonën ishullore bëjmë pjesë Japonia dhe Tajvani. Kina është një nga shtetet më të mëdha në këtë rajon, me një sipërfaqe për 9.752.900 km², si dhe vendi më i populluar në botë me 1.4 miliard banorë. Nësa përsa i përket gadishtit Kores, e cila laket në lindje nga Japonia, nësa në perëndim nga deti i Verdhë, është i ndarë në dy pjesë pavarësi se banon i njëti popullsi, e njëta popullsi. Dhe si kufin darës është paraleli 38 gradë gjerësi veriore. Pra, po të shikojmë këtu paralelin 38 gradë gjerësi veriore e ndanë Korenë midis njëra tjetërës. Dhe kjo është e vendosur në vitet 1928 këtë kufi në bas të një marveshje të arritur midis Shëbas dhe Kinës. Nësa përsa i përket arkipelagut të Japonisë, shtrihet në zonën ishullore të Azisë Lindore. Ishujt me sipërfaqe më të mëdha janë, po të shikojmë me kujdes, Hokkaido, ja t'i kemi këtu lartë, Honshu, Kyushu. Pra, këto janë ndër ishujt më të mëdhenj që ekzistojnë në arkipelagun e Japonisë. Kurse mbi 3.000 ishuj të tjerë, të cilët vazhdojnë në një gjatësi rreth 3.000 km nga veriu në drejtim të jugut, formojnë një ark të madhë.